billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa wa ba'd. Falënderimi dhe kanë Allahu xhalla xhelaluhu, salatu wassalam në qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë gëzimin e tyre te ditën e gjykimit. Allahumma amin. Në këtë sura që lexuam deri tash, surja Al-Anfal, Allah subhanahu wa taala përshkruan në disa pika ballafaqimin e muslimanëve me Qurayshit në luftën e Bedrit. Dhe Allah subhanahu wa taala në këto disa ajete me disa citate nga ngjarja na tregon dhe na jep një mësim shumë të madh, që besimtari asnjëherë nuk duhet me harrua. Në fillim të surës Allahu xhalla xhelaluhu tha: "Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takun lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin." Tha, përkujtoni kur Allahu juve ju premtoi njërin prej dyjave. Gjatë rrugtimit për në Bedër, Allahu i premtoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam njërin prej dyjave, ose karavanin ose luftën, keni me fitua. Wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takun lakum. Edhe ju donit, ju shpresonit që të ballafaqoheni me karavanin, jo me ushtrinë e Qurayshëve. Ju e dashtët karavanin, jo ushtrinë. Mirë po, Allahu dashti diçka tjetër. Liyaqta dabira al-kafirin. Allahu dashti që ti thënë një besimtar të kuris. E si ishte gjendja e sahabëve në këtë situatë? Me kalimin e kohës, afrimin në Bedër, Allahu xhalla xhelaluhu tregon pozicionet që i kanë pas të tre grupet: karavani, ushtria e jo besimtarëve edhe ushtria e muslimanëve. Wa idh antum bil udwati ad-dunya wa hum bil udwati al-quswa war-rakbu asfala minkum walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Fa Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh antum bil udwati ad-dunya, kjo lugina e Bedrit. Allah thot, dhe kur ju ishit pjesën e poshtme, wa hum bil udwati al-quswa, ushtria e Mekelive kanë dalë nalt prej Bedrit, ta presin karavanin, i dalin karavanit përpara, para se mi dalë musliman përpara. War-rakbu asfala minkum, dhe karavani pas shkum pjesën e detit, ma poshtë se ju. Kështu ka qenë gjendja. Allah thot, kështu thot Allah subhanahu wa taala. Kështu çka thot Allah xhalla xhelaluhu: walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad. Sikur ti shi marr vesh, kështu mu taku, s'kishim ja huç. Sikur ti shi marr vesh, që në këtë ditë, kështu të jetë takimi, ju në këtë vend, ata në atë vend, karavani poshtë, kishit me ja huç. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Mirë, kjo ndodhi kështu që Allahu të realizon një çështje që u ka dashur më ndodh. Liyahlika man halaka an bayyina, që të shkatrohet kush duhet mu shkatru me të qartë, me të vërtetën. Wa yahya man hayya an bayyina, dhe të gjallëron dhe të vazhdon ai që duhet me gjallëru me të vërtetën. Ky është Allahu xhalla xhelaluhu. E gjatë krejt kësaj procedure, në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha sahabeve: karavani ka ik, duhet mu ballafaqu me Qurayshit. Ata nuk kishin ardhur për luftë. Kishin ardhur për me marr karavanin e Abu Sufjanit, i cili me veti kishte 40 burra. A këta sahabët radhiyallahu anhum me pejgamberin sa në krye ishin 300 e diçka. Qysh e përshkruan Allahu gjendjen e sahabëve në këtë situatë? Tha: ka'annahum yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Gjendja e tyre ishte kur u kry muhabeti,
karavani ka ikë, duhet të ballafaqohet me ushtrinë e Mekasve, e numri i të cilëve ishte 900 deri 1000 veta, dhe këtë e vërtetoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pyetjen që ja bani disa robëve që i zu në Bedër. Tha, sa deve i preni, sa veta jeni, tha nuk e dim. Sa deve i preni në ditë, tha një ditë 9, një ditë 10. Një deve për 100 veta, 10 deve për 1000 veta. Komandant i gradës së lartë ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ka ditë se një deve sa veta e hajnë dhe kështu me radhë. Ushtarak i klasit të lartë. I tha 900 të 1000 veta. 900 të 1000 veta mu ballafaqu tash sahabët që ishin 300 e ca veta, e të cilët s'kishin marrë me vete shumë municion. Erdhë njëri i tha, ja Rasulullah, erdhë Ukash i tha, Rasulullah, unë e ku marrë që drunin me vete. Unë e ku marrë që drunin me vete, s'ku marrë me luftua. Tha, biha qatil, me qëta lufta. Erdhë një sahabi, tha, Rasulullah, për kënë shpata ime nuk pretë, më veç e marrë me vete të mëgjinit për udhe. Su ka ditë që karavani kanë me ika ato burra, 340 kanë me ika, kanë me lënë karavani. Ka thonë, shpata ime s'pretë, shka me bo me këta? Ka thonë, biha qatil, me qëta lufta. Ka thonë sahabët, që ajo ka prej, shumë ka prej. Ajo ka prej shumë. E Allahu xhela xhelalu prej kësaj gjendje ku ata ishin sikur mi i çu drejt vdekjes, tha Allah. Dhe gjendja aty është sikur mi i çu drejt vdekjes, ata ishin të shtangur duke shikuar. Ata ishin të shtangur duke shikuar. Se si u kish marrë mendja që kanë ballafaqur luftë me Kurejshit. A keni parasysh tash në këtë betejë këtu është prezent Bilali, që Kurejshit e Mekës e kanë torturu me tortura që si ban njeriu. Në safet e muslimanëve ishte Abdullah ibn Mesudi, që Abu Jehli e ka prej veshin. Dhe këto sahabët, muhaxhir që kanë nërë prej në Mekë e Medine, e kanë ditë se me kanë kampun. Ensart, sahabët prej ensarve, kur i kanë pa Kurejshit, kanë thonë, jo Rasulullah, këto këtë pleç kanë. Këto këtë pleç ko kanë. Ka thonë, që ato janë ato burat. Ato janë ato që kanë bo problemin. Allahu xhela xhelaluhu e para, prej kësaj gjendje, ja mundson pejgamberit se ëndër me pa që ata janë pak. Wa idh yurikahu Allahu fi manamika qalila. Walau arakaum kathiran la fashiltum wa la tanaza'tum fi al-amri walakin Allah sallam. O Muhammed, për këto kur Allah ta mundsoi tin ëndër me pa që ata janë pak. E ëndra pejgamberit se më është shpallje. Kur u çu prej xhumi pejgamberit se mi tha, pak janë ata. Ata janë pak. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalila wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'u al-umur. Dhe për kujtoni, tash kjo e para, ëndër pa pejgamberit se ata janë pak. Ju tregoj, ishin pak. Një copë frikës u largu. Allah tha, dhe përkujtoni kur Allahu xhela xhelalu u amundsoi juve në ballafaqimin e parë, në takimin e parë, një ditë para betejës, Allahu e bani që ata në sytë e juve me u duk pak. Dhe Allahu bani që ju të sytë e tyre me u duk pak. Që Allahu të realizon një çështje që ka do me bë, e kthimi është te Allahu subhanahu wa taala. Sahabët kur dolën natën para luftës, kur i pan i pak kanë. Ku kanë pak? Ka thonë dietar, njeriu prej lodhjes, njeriu prej kur lodhet shumë, ja nis më me i hup objekti. Ka mundësi objekti i vogël i duket shumë i madh. Ka mundësi një objekt shumë i madh i duket shumë i vogël. E sahabët ishin kështu të lodhtë ishin. Njëjtë ishin edhe mushrikët e Mekës, edhe ata ishin të lodhtë. Kur i pan sahabët pak, edhe një copë frikës prej sahabëve u largu. Allahu xhela xhelaluhu tha, të nesërmën Allahu para luftës lëshoi një shi. Allahu lëshoi një shi. Li yudhhiba ankum rijza ash-shaytani wa li yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Allahu lëshoi shi që t'i largon cytjet e shejtanit prej zemrave tuaja. Dhe që t'i lidh zemrat tuaja. Dhe që t'ju forcon këmbët juve.
E kretë të ishin shkaqe prej shkaqeve të cilat Allahu e ndryshoi gjendjen komplet, prej pranë deri të nesërmen, për një natë. Thuhet që disa prej sahabeve atë natë janë bo gjunup. Atë natë janë bo gjunup. Kur janë ngritë mëngjes, gjunup. Dhe kanë thonë, me morë vesh dikush për gjendjen tonë kështu, ne? Marre. Kena më korit na dhe pasarësit tanë dhe familja jonë dhe krejtë. Allahu ka lëshu shi. Kur e ka lëshu shi, janë pastru sahabë shpejt e shpejt. Kanë marë gusto shpejt e shpejt. Edhe, si kur ja kanë dhënë besin Allah, ja, rab, në qofë se më shef këtë marre mund, këtë ditë, luft kina dalë, unë e gjunup, me më shef këtë marre, keme pa që ka me ba në nejse me mushti. Keme pa që ka me ba. Allah lëshu shiun, u pastru në sahabë. Atë nesërmën, kur dollën të nesërmët edhe njëherë, u rënditët, karshi, qka tha Allah në gjallë? Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlejhim ra'y al-ayn. Që tash u ndryshu komplet situata. Tha ju keni argumentet fuqishme për Allahun. Në ballafaqimin e dy grupeve mes veti. Njëna grup ishin jo besimtar. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, një grup luftonte në rrugën e Allahut. Wa ukhra kafira, dhe tjetra ishte grupi jo besimtarve. Grupi i jo besimtarve tash po i shef grupin e besimtarve sa dyfishin numrit të tyre. A keni parasysh tash? Pram, kur janë pa me muslimant, ju kanë duk pak. Të nesërmën, ju kanë duk sa dyfishin numrit të tyre. Pra ju ka duk numri muslimanve 1800-2000 veta. Kënejna Allahu i forcoj muslimant, i largoj cytet e shejtanit, i forcoj zemat e tyre, i forcoj kam të tyre, dhe ndryshoj komplet situata. Thot një prej sahabeve i cili në atë kohë ishte prej jo besimtarve, thot, mbramje e takova filanin, karshishmi. Të nesërmën, 10 më dukshin. 10 veta, 10 personat njëjtë. Kështu Allahu Gjelalu e ndryshoj gjendjen për një natë. Për një natë. E ndryshoj peshorën. Tha iblisi, inni ara ma la terone, inni e khafu Allah. Tha, unë jam të pa atë qka ju se kini pa. Unë i tut në Allahut, hynin tokë, dul në deti. Dul në gjithë dhe në deti. Kjo është Allahu Gjelalu vazhdim. Këti Allahut, i cili e pas ka nëshu kështu gjendje për musliman të parë, këti i bëna nësejgjle. Kjo është Allahu Rabbul Alemine. Le të meditojmë rreth Allahut kështu, me kësi gjendje, se Allahu Gjelaluhu mundet me ndryshu gjendjen tonë për një qatë prej qasteve. Vetëm se na duhet jemi rob të Allahu Gjelaluhu. Na duhet jemi të lidhur me Allahu subhanahu wa taala. Na duhet punën, na duhet gjendjen tonë t'ja lëm në dorë Allahu Gjelaluhu. Na duhet të futemi në Islam komplet. Na duhet të dorëzohemi Allahu Gjelaluhu. Na duhet jemi të kënaqur me caktimin e Allahut subhanahu wa taala, dhe Allahu çka do të cakton për neve, ka me qenë për hajër për neve, edhe në dunja, edhe në botën tjetër. Ky është Allahu Gjelaluhu. Këtij duhet të pendohemi. Prej këtij duhet të friksohemi subhanahu wa taala. Le të pendohemi te Allahu Gjelaluhu. Le të kërkojmë prej Allahut, Allahu të ndryshon gjendjen tonë. Secili ka probleme. Secili ka angushtime. Secili ka ndonjë dëshirë prej dëshirave. Allahu Gjelaluhu për çdo natë, Ramazan dhe jashtë Ramazanit, në pjesën e fundit të natës thot, a ka dikush që më lutet, unë i përgjigjem. A ka dikush që kërkon prej meje, unë i jap. A ka dikush që kërkon t'ja fali, unë ja fali. Veç kërkoni. Gjatë të në vitit, çdo natë, yanzilu Rabbuna ila sama'i dunya, zvret Allahu në qiellin e kësaj dunjaje, ashtu siç i takon madhnisë së tij subhanahu wa taala, edhe thot, a ka dikush që kërkon t'ja fali gjunat? Unë ja fali. A pak kena gjuna na? A pak kemi mëkate na? A pak kemi gabime na? Shumë kemi gabime. Shumë kemi. Nuk dina kam janis. Le të kërkojmë prej Allahut që Allah të në fali. A ka dikush që më lutet, unë i përgjigjem. Kena nevojna shumë me lutë Allah në Gjelaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbasit, ja mësoi do fjalë duke qenë fëmijë i vogël. Fa fa'lam, dije,
se më mbledh krejt bashk, me dash me të ba, diçka mirë, s'mundën me të ba mirë, jashtë asaj që Allah ka shkujt për tyje. Edhe dije, se krejt mu vë bashk, me të ba dam diçka, s'më të bëjnë dam, jashtë asaj që Allah e ka shkujt për tyje. Rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf. Janë ngrit lapsat, janë tha fletorët, u ka sos kjo mesele. Le të jetë zemra jonë e lidhur për Allahun xhela xhelaluhu. Le të kërkojmë prej Allahut. Wallahi secili prej neve kena nevoja nga më të ndryshmet. Kena probleme nga më të ndryshmet. Kemi nevojë që më na ndihmu dikush. E askush nuk mundet me ndryshu gjendjen tonë jashtë se me dëshirën e Allahut xhela xhelaluhu. Në qoftë se Allah pas ka bën ndryshim drastik të gjendjes së muslimanëve për një natë, sonte për nesër, çka thu për ty dhe për mua dhe për të tjerë muslimanëve. Vetëm se na duhet jemi sikur shembulli i shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që në këtë ditë i thanë: "Ja Rasulullah, në qoftë se ti hec ndeti, na kena marrë me ty ndeti. Na nuk themi ty që i kanë thënë Beni Israil Musa alayhis salam, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun." Na nuk thënë aty që i kanë thënë Beni Israil Musa alayhis salam, shko ti me Zotin tan lufton, na kena me këtu. Na kena marrë me ty. Dhe sahabët e realizuan premtimin që ia dhan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Secili vëlla dhe secila motër e cila ka vendos mu largu prej mëkateve, prej kufrit dhe shirkut, le ta di se ka hyrë tregti me Allahun xhela xhelaluhu. Le ta di se ka hyrë pazar me Allahun subhanahu wa taala. Le të kemi turp, le të kemi marrë që Allahu të shef prej neve diçka të turpshme. Le të kemi marrë që Allahu të shef prej neve diçka jo serioze. Sot me bën një tregti me një prej firmave serioze, kujdeset njeriu mos të paraqet ndonjë fjalë apo vepër apo gjendje që ja humb seriozitetin. E me Allahun xhela xhelaluhu, me Rabbul Alamin, duhet me qenë edhe më serioz, duhet me qenë edhe më kujdesshëm. Pse? Për shkak se është pyetje xheneti, atë të cilën syni se ka pa, vesh se ka dëgju, as që na shkon mendje çka ka. Lutem Allahun që Allah na mëson xhenetin e tij. Lutem Allahun që Allah të mëson gjendjen tonë për gama e mira. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.